Kjo është historia e Eduard Ndocajt, shqiptarit për të cilin Europa nuk është një ëndër, por një realitet. Pamjet që shihni janë kurorëzimi i një pune prej më së 10 vitesh nën emrin Ndocaj Group. Për këdo që i sheh, mund të jetë e vështirë të besoj që janë pronë e një emigranti që e ka nisur punën e tij me shumë sakrifica. Por gjithashtu janë një shembull shumë i mirë integrimi dhe besimi, që kufijtë së pamundurës nuk janë të pakalueshëm. Kjo është ëndra e një djali nga Lezhë, të cilit ju desh të hynte vështirësive të jetës te për herët. Ndoshta kur shokët e ti kishin ende në mëndje lojrat e fëminis dhe çapkëndoqjet e adoleshencës, Eduardi nisi të surte planet e para për të ardhmen, duke ndjerë se po rritej shpejt. Ishte vetëm 14 vjeç kur u largua nga përkëdheljet e nënës dhe këshillat e autoriteti të atit. Mundet që vitet e para t'i dhëmbin kur i kujton, por i sjellin gjithmonë në mend që e nisi si shumë dhe po vijon si pak të tjerë. Kjo rëfenjë mund të shërbej nedve për të përgjumur tre fëmijët e tij, Ilenian, Eden dhe Kevin, për të mos u përsëritur kur më në jetët e tyre të lumtura. E pensavo che erano uguali. Ho speso molto tempo di prima dell'albero. Tashmë janë mbushur 10 vjet që puna e tij po jep rezultatet e duhura pas gjithë peripecive që kalon një emigrant. Ndocaj Group përfshin tre firma, aktualisht Ndocaj Konstrucioni, FG Konstrucioni dhe GPM Konstrucioni. Gjithçka është përmbledhje e firmave të vogla të krijuara në fillimet e tij. E gjithë epiqendra e aktiviteteve të Eduard Ndocaj janë ndërtimet dhe rikonstruksionet e godinave, vilave familjare dhe komplekseve të mëdha të biznesit, punë të nisura me vëllain e tij Alfredin si biznes familjar. Siamo presenti in Trento, dove attualmente stiamo svolgendo. Fal mirëbesimit dhe mbështetjes së supermarketëve italian dhe miqve shqiptar, për masat e biznesit u rritën dhe tani janë rreth 200 punëtorë të përfshirë. Aktivitetet zhvillohen në rajonin e Lombardis dhe Trentino Alto Adige. Megjithatë, qendra e tij vazhdon të mbetet Milano. Në Solaro, ai zhvillon dhe drejton bizneset e tij në një vilë që shërben njëkohësisht dhe për banim, duke u shndërruar në mbretërinë e tij të vogël. E arreduar këndshëm dhe me flamur shqiptar, që është prezent gjithmonë, janë forca e tij duke u kthyer në një strateg të pagabueshëm. Ndërmarrjet e Eduardit nuk i njohin krizën, duke u bërë garanci financiare për punëtorët shqiptar dhe italian. Ata mund të shohin të mishuruar te ky person dhe familja e tij korrektesën,
dëshirën për punë dhe ndjenjën kombëtare që nuk e braktis kurrë. Ai ka thënë gjithmonë me zë të lartë faktin që është shqiptar dhe se Shqipëria është forca e tij. Imazhi është shumë i rëndësishëm në punën e ndocaj grup. Këtë e tregojnë edhe vlerësimet nga shteti italian, me çmimet Italia që punon e marr në 2008-ën me motivacionin. Si një nga ndërmarrjet që është shquar më shumë në sektorin e ndërtimeve, duke ndihmuar në përparimin e vendit qoftë nga ana ekonomike, qoftë nga ana shoqërore. Ky vlerësim, si dhe certifikata ISO 9001 në 2008-ën, janë vlerësime të ralla për një sipërmarrës shqiptar dhe një respekt i merituar për t'i dhënë fund para gjykimeve. Ndoca i grup mbushi 10 vjet. Urimet më të mira për këtë krijes 10 vjeçare për të cilën kujdesi kur nuk ka munguar. Në 15 janar 2011 në një mbrëmje madhështore në restorantin më luksoz në Solaro të Milanos, grupi Ndocaj festoi ditëlindjen e 10. Dhjetë vite, 10 ndërmarrje, shumë suksese dhe përfshirje në jetën ekonomike, sociale dhe politike të Lombardisë. Miqtë dhe dashamirësit u pritën si në tapetin e kuq të çmimeve Oscar nga të zotët e shtëpisë. Bini në sy flamuj të mëdhenj e të shumt të Shqipërisë, Italisë dhe Bashkimit Evropian, si shenjë e një integrimi të plot. Punonjës, bashkëpunëtor, kompani e banka italiane që kanë mbështetur aktivitetet e Eduardit këto 10 vjet, festuan së bashku si qytetar pandasi. Këtë mbrëmje të mrekullueshme të organizuar me kujdes dhe fines, e nderuan me prezencën dhe mbështetjen e tyre personalitete të rëndësishme. Ishte prezent këshilltari i kabinetit të kryeministrit Berlusconi, zoti Edoardo Biazzizzo, kryetari i komunës së Solaros, zoti Renzo Moretti, si dhe ambasadori Lesh Kola bashkë me deputetin Gjovalin Kadeli, të cilët përshëndetën mbrëmjen dhe të ftuarit. Nën këtë atmosferë, presidenti i grupit zoti Eduard Ndocaj përveç përshëndetjes mirënjohëse, ndau dhe çmime. Për zotin Alfred Ndocaj si menaxheri më i mirë në 10 vite, për zotin Gjok Soja e Agron Kthella për kontribut të pazëvendësueshëm. Grazie di nuovo. Ringraziamo sia non presenti di GDM con le loro istruzioni che ci hanno dato. Si dhe zotin Simon Marku si punonjësi më i mirë në këto 10 vite. Për zotin Davide Festa për mbështetjen e tij të jashtëzakonshme dhe firmën Colombo Costruzioni për bashkëpunim prej 5 vitesh. Atmosferën festive kësaj mbrëmje jashtuan dhe këngëtarët Bujar Qamili, Artiola Toska, Vëllezrit Leshi dhe Hajridin Gjeta, duke krijuar larmi muzikore nga krahina të ndryshme të Shqipërisë. Ti
si qershi ambitort, këta artist i bën të gjithë të pranishmit të ndjehen si një familje. Pikërisht ajo familje që Eduardit i ri gjithmonë në zemër. Në tokë të huaj, si që thot dhe vet ai, bashkëshortja Valentina, vajzat Ilenia dhe Eda, bashkë me djalin Kevin, janë forca që e çon përpara. Kudo në shtëpinë dhe zyrat e ti mund të shohësh foto të familjarëve në Itali e Shqipëri, duke ruajtur lidhjen me vendin e ti. Ai vjen rregullisht në Shqipëri për të drejtuar bizneset e ti. Por ka dëshirë që të zgjerohet për të ndihmuar Shqipërinë në zhvillimin e saj. Ky është një shembull i mirë për fëmijët e tij që ta shohin të ardhmen e tyre të lidhur me vendin e prindërve. Të ndjehen pronar në vendin e tyre dhe të flasin gjithmonë shqip. Eduardi nuk e haron kur edukatën dhe korrektësinë e trashëguar nga prindrit e tij. Në familjen Ndocaj të gjithë e mbështesin njëri tjetrin. Ishte motra që e priti Eduardin në Itali, dhe gjithë ajo që ai krijoi me punë është bërë mbështetje për të afërmit e tij. Vëllai Alfred Ndocaj dhe kunati Gjok Soja kanë qenë dhe janë dy shtylla të forta për Eduardin dhe punën e tij. Bizneset i nisën bashkë, duke rrezikuar gjithçka kishin. Kunati Gjok e priti i pari në Itali, duke i afruar strehë dhe çdo gjë që kishte, që Eduardi të ecte përpara. Vëllai Alfred ishte pjesë e mendjes së tij dhe së bashku ngritën atë mbretëri që është ende e fortë. Tashmë janë një treshe e pagabueshme që nuk ndahen kurrë. Shpresojmë që kjo ëndër të zgjasë në të gjithë brezat që po vinë, dhe historia vazhdon.